Kryeministre, në një pyetje për sërim, Departamenti Amerikan i Shtetit ka konfirmuar gatishmërinë për të bashkëpunuar me Kosovën në raport me projekt statuti për asociacionin. Është gati qeveria e Kosovës ose presidenti Osmani, pra ka gati draftin për ta paraqitur, pasi ka bërë një kërkesë, le të themi një propozim në deklaratën e saj, mirëpo është prerur gatishmëria nga ana e Shtetit Bashkuar Amerikës. Ky është problemi kur krijohen lajmet me fjali të nxjerra nga konteksti pa e dëgjuar deri në fund intervistën. E di, ju flisni për intervistën e presidentes Osmani të para disa kohëve dhe flisni më sakt për titullin të nxjerrë nga konteksti i përgjigjes së saj. Republika e Kosovës është e përkushtuar që në një proces dialogu të gjitha çështjet e hapura me Serbinë. Njëra prej çështjeve të cilën qeveritë e kaluara e kanë, sipas mendimit ton, kanë gabuar, që janë marrë vesh në atë formë, në një formë e cila cënon sovranitetin e Republikës dhe e bën jo funksionale Republikën tonë, pra me një model të Republikës Sërbe që e kemi parë në Bosnjë-Hercegovinë. Një model i tillë në Kosovë nuk mund të aplikohet, pa aty ne nuk jemi vetëm, për shkak se aty kemi përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe përfaqësuesit e Shteteve të Bashkimit Evropian, të cilët thonë nuk mund të ketë një Republikë të dytë Sërbe në Kosovë, sepse ky nuk është qëllimi i askujt përveç se i Serbisë. Tani, në këtë situatë që është krijuar mbas datës 24 shtator, asgjë nuk mund të vazhdojë me avazin e vjetër. Është e pamundur, sepse ne njerë duhet sigurojmë sigurinë e qytetarëve tanë, ne duhet shohim se si do të cilët bashkësia ndërkombëtare në raport me Serbinë, pra a do ta marrë Serbia përgjigjen e merituar për agresion apo jo, dhe pastaj mund të vi koha që do t'ulemi përsëri edhe do të diskutojmë temat në qetësi. Nuk është sot momenti për të biseduar as për asociacion, as për biseduar për gjëra të tjera. Asnjëherë ne nuk kemi refuzuar të jemi konstruktiv në këtë proces. Por momenti sot është për të siguruar edhe partnerët tanë çfarë ka ndodhur në të vërtetë në Kosovë me 24 shtator, për të nxjerrë konkluzionet e asaj çfarë ka ndodhur, edhe së bashku të gjithë bashkësia ndërkombëtare, të paktën shtete demokratike, të japin vlerësimin e tyre, të japin mendimin e tyre dhe të marrin masat e nevojshme. Masa më e vogël që do duhet të ndodhë se sa më shpejt është ngrirja e statusit të shtetit kandidat të Serbisë, sepse një shtet i cili pretendon që dëshiron të hyjë në Bashkimin Evropian, do duhet ta dinte që nuk mund ta ketë atë shans në momentin që vendos që me forca të armatosura, me njerëz të trajnuar nëpër kazernat e tyre ushtarake të sulmoj një shtet fqinj.